Në juglindje të Shqipërisë, rrethuar nga malet, buzëliqeni të orit, ndodhet një nga qytetet më të bukura të Shqipërisë. Çdo kush ka dëgjuar për natyrën, klimën dhe peisazhin mahanitës që të ofron qyteti i Pogradecit. Duhet të keni dëgjuar për Poradecin, Elazgush Poradecit dhe Mitrushkutelit. Qyteti i cili është një burim i madh frymëzimi. Një qytet palësërisht shqiptar, si që thot Lazgushi i Madh, është i bukur jo vetëm prej natyrës, por edhe një qytet i lasht, me tradita të ershme kulturore e artistike. Pogradeci është qyteti i luleve, i verës, si peshku të rallë, koranit, që vështirë se gjendet tjetër kund, por edhe i mikpritjes. Ky është vendi ku bluja e përershme pasyrës së ujit, e kuqe e ndezur e lindjes së diellit, gjelbërimi gjithvjetor dhe njerëzit e dashur e punëtor të presin buzagas për të kaluar disa ditë pushimi. Jo më kotë, këti vendit të magjishëm i kanë shkruar dikur Lazgushi dhe Kuteli, i kanë dhënë gjyra dhe penelata Zengo e Tasso për ta përjetësuar nga shumë artistë të tjerë. Në kujtesën e brezave këtë pel të Shqipërisë, dhe është e çuditshme, por më së vërteti, se çdo kush që ka qenë një herë në Pogradec nuk i shpëton dot ngasjes për të rikthyer aty. Madje ka nga ata që janë vendosur përgjithmonë këtu, duke bler shtëpi apo ndërtuar ndonjë vilë pushimi. Kjo është magjia e këtij qyteti me zemër të madhe që i mirëpret në gjirin e tij të gjithë, qofshin shqiptar apo të huaj. Në vetvete, gjithë ky pellë i rrethuar nga malet të rrotull, nga mali That, edhe nga malet e Qervenakës, edhe për fund me grykën ku futet Drini, është një magji e jashtëzakonshme. Edhe midis malit That, edhe maleve të tjera të Pogradecit, Gorës, fillim Gorës këtu, është ulësira e Qeravës, derisa përfundon në fushën e Korçës. Fusha e Korçës, liqeni Pogradecit, edhe liqeni i Prespës janë tre hapësira jashtëzakonshme të pap shpesh të papërfituara, sidomos në botën e vjetër, pelegrinët, njerëz të udhëtarët, qofshin të dëshpëruar, qofshin agresiv që kanë kaluar në këto anë, kanë shënuar sentimentin e tyre në lidhje me këtë parajs, domethënë që kanë ju është shfaqur krejt papritmas. Mas i kanë kaluar luginën e shkumbinit edhe vinin nga zona detare Shqipërisë në gjithë atë tevatyrë, të themi të përdor një fjalë të erë, të vjetër, edhe sa po dilnin në qafan, ku shfaqet ai pejzazh i jashtëzakonshëm, është tamam si një, është vërtet një mrekulli. Enkelejt kanë qenë fis që kanë jetuar brenda mureve të kalas ndërtuar në majtë kodrës pranë qytetit, në pjesën veri perëndimore të qytetit. Dikur, qyteti kishte dimensionet e kalas, ku momentalisht të gjenden vetëm rënojat. Me rritjen e popullsisë dhe mbarimit të luftrave, lindi nevoja e zjerimit. Fillimisht, rës kodrës e më vonë deri në atë skaj sa që kalaja e vjetër nuk përbënte më qendrën e qytetit. Pogradeci ka një histori të lashtë dhe dokumenta të shumta kulturore, gjeologjike dhe natyrore. Gërmimet arkeologjike në kodrë mbi qytet kanë zbuluar një vendbanim i lirë të shekullit të 5 para Krishtit, që i përket fiseve të lashta Desaret dhe mbase Enkelejve. Një pikë e rëndësishme e vendbanimeve Pellazgo Ilire është kalaja e Pogradecit, selca e poshtme. Vendbanimet e tjera rreth liçenit të Ohrit, ku lidhen dhe me emrat antik të fiseve të vavjetra, por që do veçonja, Pogradecin, qytetin e tij Kalan, e cila i daton në një periudhë shumë të hershme të shekullit të 5 para Krishtit, në fillim si një vendbanim i zakonshëm,
i cili shërbente si një pikë mbrojtje ndaj goditjeve apo ndaj sulmeve që mund të vinin. Në shekullin e 4, nevojat dhe rritja e qytetit bëri të mundur krijimin dhe ndërtimin e fortifikimeve të para, të cilët i dhanë asaj një rëndësi shumë më të madhe, dhe duke e kthyer atë në një pikë nevralgjike të komunikimit lindje-perëndim. Duke qenë se ndodheshin Kalaja Pogradecit, midis Durrësit, Ohrit, Selanikut dhe Konstantinopolit së famshme, ajo ishte një stacion i rëndësishëm pushimi. Këto e faktojnë rëndësia ushtarake dhe rëndësia ekonomike që ai kishte në këtë periudhë. Mjafton të përmendim që në muret e Kalason janë zhvilluar betejat të cilat janë përmendur dhe gatavur kështu antik. Për më tepër, gërmimet arkeologjike të Skëndera Namalit në vitet 60-70 treguan dhe faktuan djegje të rëndësishme apo shkatrime të mëdha në muret e Kalas, të cilat arritën deri në themelet e saj. Këto faktojnë betejat që janë bërë midis Iliro-Romakëve, Iliro-Maqedonasve, apo dhe Romako-Maqedonasve. Gjatë shekujve në vazhdim, njerëzit e fshatit të zbritën poshtë në rrëz të Kodrës dhe e krijuan qytetin e Pogradecit përgjatë bregut të liqenit të Orit. Zbulimet arkeologjike që konfirmojnë popullimin në këtë rajon datojnë nga periudha neolitike, 6000 vjet para Krishtit, me popullsi dhe ndërtime në rritje gjatë periudhave të Bakrit, Bronzit dhe Hekurit. Gjurmët e para të Pogradecit shtrihen thellë në historinë antike. Fillimisht fillojnë 6000 vjet para Krishtit në periudhën neolitike me vendbanimet e tipit palafit në zonën e Buqezës, të cilat tregojnë për një fillesë të hershme të qytetërimit. Këto ndërtime palafite, nga vetë struktura e tyre, ndodheshin mbi ujë, dhe të cilët siguronin mbrojtjen dhe ushqimin e familjes. Në gadishullin e linit, mozaikët që datojnë që në shekullin e 6 dhe 7, të magjepsin me bukurinë e tyre, por gojdhëna për perandorin Justinian të Bizantit të shekullit të 6 është shumë joshse. Gojdhëna thotë, Justiniani, perandori me origjinë ilire, në një moment kritik ka fshehur në brigjet e liqenit të Ohrit, në afërsi me gadishullin e linit, një pjesë të rëndësishme të thesarit të perandorisë bizantine. Kjo gojdhën ka 14 shekuj që vjen deri në ditët e sotme. Si pas shkrimeve antik, si pas autorve të huaj, Justiniani gjatë treqis së ti fshehu një pjesë të madhe të pasurisë perandorake në brigjet e liqenit tonë, në muret apo në rrugën e linit. Pogradeci është një qytet që lehtësisht mund të përshkohet duke e shëtitur me këmbë dhe duke e shijuar peisazhin që të ofronë. A ishte vendosur përgjatë kodrave në formën e një amfiteatri me rrugica në formë shkallaresh të cilat të çojnë drejt liqenit. Në disa pjesë të këtyre rrugicave mund të shohësh dhe liqenin i cili shpaloset gjithmonë me bukurinë vet, sa më shumë që i afrohesh fundit të rrugës. Pogradeci ka shëtitore të gjera, në të cilat mund të gjesh akoma xhiron tradicionale të qyteteve shqiptare. Të tilla janë shëtitoret Lazgush Poradeci, Fanoli dhe apo Sheshi Reshit Çollaku, ku ndodhen institucionet kryesore. Bregu është ranor me një shtresë të trashë dhe të bardhërore. Ktu ndodhen hotelet, apartamentet, shtëpitë e pushimit, rezidencat qeveritare e tjerë. Çdo ver, popullësia e qytetit dyfishohet nga pushuesit e shumtë kryesisht nga Tirana, Korça dhe Elbasani. Natyra e bukur, liqeni, klima, ambienti të rreqës, njerëzit mikpritës i bëjnë pushuesit që të vinë çdo ver këtu. Le të flasim pak për liqenin, si pjesën më të rëndësishme të qytetit, por dhe një nga pasuritë më të mëdha natyrore të këtij qyteti, i cili quhet ndryshe edhe liqeni i Ohrit. Liqeni i Ohrit është i dyti për nga madhësia në Shqipëri pas atit të Shkodrës,
i ndodhur në lartësinë 695 metra. Ai ka një sipërfaqe prej 365 km2, nga të cilat Shqipërisë i përkasin vetëm 111.4 km2. Gjithashtu, ai është edhe liqeni më i thellë në gadishullin e Ballkanit me thellësi 287 metra. Baseni i tij dallohet për të dukshmërinë e ujrave në të cilën rritet një florë dhe një faunë e pasur. Pastërtia e ujit është një tjetër karakteristikë e liqenit Ohorit. Kjo vjen se ai furnizohet me ujë nga burimet karstike të Shenaumit, Drilonit dhe të Tushemishtit, si dhe nëpërmjet kanaleve nëntoksore nga liqeni Prespës së Madhe. Për vlerat e shumta që bart, liqeni Ohorit është shpallur pasurie UNESCO-s. Ky liqen ishte ai që frymëzonte Lascush Poradecin, ti thurte poezi. Mizall të pyllit vjeshtarak, dremit liqeri pa kufi. A ju, ndaj fundësh, u përflak, po si me zjarë e me flori, po si me flak, unë dhe zekroj, e vetë ti ti plotë magji, e ylli i ditës përëndoj në qetësi e dashuri. Këto janë disa nga vargjet e famshme të këti poetit të madh, të cilat ja kushton të liqenit. Ose liqerit, siç i pëlqente ta quante. Por Lazgushin Qemuz, liqeni, vetë Poradeci, a ju e kish muzën e tia, frymëzimin e tia, dhe për të nxjerrë vlerat e mëdha të Poradecit, të këtij liqeni e të kësaj natyre, ajo rrinte edhe në bizetë. Unë e kam dëgjuar vetë me veshtë mi, më ka thënë mot, Voltaire, iluminist i madh francez, ka kaluar me një karvan me qaftan. E të gjithë, Voltairologët le të meren, dhe kur ka parë liqenin e Pogradecit, e Ohrit, si thot, ka thënë, kush thot që liqenët e Zvicrës janë më të bukurit në Europë? Aty ka investime, kuptohet, duhet parë dhe kytha, Voltaire. Pasaj të bëhet krasimi. Pra mi bukuri i Europës është liqeni Ohri, liqeni Pogradecit. E pa diskutim, ky qytet është frymëzim edhe për piktorët të cilët mundohen të pasqyrojnë bukurinë e pejsazhit nëpërmjet panelave në Telajo. Sa i përket anës se sa e rëndësishme është ky pejzazh për një piktor, mund të them që është plotësisht ndikuese. Është e pamundur, unë diku kam thënë edhe, basa nuk e kam thënë edhe unë, po më duket sikur është thënia ime, që është e pamundur, ka shumë kuptim ti jesh një piktor në Pogradec. Është e pamundur mos jesh piktor, mos bëhesh piktor. Edhe ata që nuk merren me pikturë, edhe qytetarët e zakonshëm e kanë një ndjenjë, për shembull, të tjerët që vinë në Pogradec thon diçka për të karakterizuar banorët e këtij vendi. Edhe sikur të kesh parë të gjitha liqenet e Zvicrës, edhe sikur të kesh parë mrekullira të tjera që janë, të themi, në Europën Qendrore, edhe jashtë kontinentit ton, nuk mund të krahasohen me këtë parajsë, domethënë ujore që është këtu, edhe me gjithë këto vendbanime që janë rrotull këti, me gjithë këto male, me gjithë këto gjelbërim, me gjithë këto vegetacion, me gjithë këto cilësi të jashtëzakonshme që pson drita, për shkak të pozicionit të liqenit ton. Po nëse shko në Pogradec, nuk mundet të kesh mbaruar vizitën tënde nëse nuk ke vizituar edhe bukuritë natyrore që të ofron Driloni. Driloni, apo Voloreka, si që e quen Pogradecarët, është një nga mrekullit që natyra ka kryuar këtu. A i ndodhet 5 km në lindje të Pogradecit, fare pranë fshatit turistik të Tushemishtit. Driloni është një burim karstik që përbëhet nga tre vija uji që rjedhin për të derdhur disa 10 metra më tej në bregu në juglindor të liqenit. Njëri për tyre, a i më kryesori, kryon një basen të madh ujor ku mund të shëtisësh, vozitësh me varkë, të shiosh bukurit e florës dhe faunës së pasur.
pemët e vëris, rapit, plepit, shegjeve lotues, apo kalamishtet, e bëjnë më të freskët dhe më të pastër aerin që thith. Ndërsa lokalet, urat e drujnta, mjelmat dhe shpendet e tjerë që gjallojnë, si dhe peshku i freskët dhe vera e kuqe që serviret në lokalet këtu pranë, të bëjnë që të shkryesh me natyrën. Gadishulli i linit është i pari që të shfaqet me bukuritë e tij saponisë dhe zbret qafën e thanës, e cila ndan fush gropën e prenjasit me fush gropën e bogradecit. Nga lart, lini duket si një shpudore që futet në liqen. Arkeologët kanë dokumentuar se ky gadishull shkëmbor është banuar qysh në periudhën e hekurit. Përveç plazheve, ajrit të pastër dhe të freskët, natyrës së bukur, guzhinës dhe gatimeve në saç, lini ofron edhe shëtitje dhe ekskursione në natyrë përgjatë monopateve të kodrave. Poeti Lazgush Poradeci arrinte të përshkruante tepër bukur peizazhin e qytetit të vet. Tek lirika më e njohur e këtij motivi, Poradeci, poeti paraqet një pamje të veçantë vetlindjes së vet, e cila është më dalluese. Poeti ngjyros pamjen e vetlindjes së vet, duke derdhur ngjyrat e një qasje disi më faktike dhe qënësore. Nuk ka gjë më të shtrenjtë se vetlindja për individin. Ja çfarë shkruan ai në poezinë e vet. Perëndimi vagëluar mi liqerin pa kufir. Po përapet, dal nga dal, një plur si një hije, në përmal e në lëndina shkrubinatës që po bije, duke spritur që nga qieli për mi fshat po bëhet fir. E kudo krajin e gjer, më spoqita spipëlin, në katund kërcet një port, në liqer, hesht një lopatë, një shqiponjë aratisur fluturon në malë të thatë. Futet zemra djalushare, mu në fund të shpirtit tim. Tërfisi, tërjeta ra, u dergjë e zuri gjumi. Zotëroj më katër anë ersira. Po tashi, duke nisur uthimin mes për mes në Shqipëri, drini plak e i përalëshëm, pëmburon për shënë Naumi. Në 57, një profesor universiteti si Ziaudin Kodra merte 17.000 dhe më takon të libri ndërkomtar për balvolgës atje, ka që një ndërtesë, nuk ekzistojnë dhe që në Tiranë, po kishë një disnivel trotuari me bulevardin dhe Ziadini në trotuar, Lazgushi në bulevard. O, Lazgushi, thot profesori, sot me studentët kisha poezitët tua. Po një student më bëri një pyetje, pse poeti? Profesor thot të drini plak dhe i përalshëm që buron nga Shënaumi, njës rrugën mes për mes në Shqipëri. Dhe unë i thash, thot aj profesori, që poeti ka të bukra këto vargje, po këtu ka bërë një lajthitje geografike. Atere e zura për gjakete këtë profesorin dhe ula nga trotuari në bulevard, u bëmë barabar nga niveli tokës. Dhe i thashë, profesor, thot Lazgushi, që merë 17.000 lekë, nuk është i lajthitur poeti, tha, po i lajthitur jetë. Tithë, drini është kufiri natural që e ndanë Shqipëri në mesë. Po Kosovën, ku e le tithë? Ku ma ka lezuar, është viti 57, të avem theksin. Kur ma ka lezuar këtë poezi në Bert Jokli në Vienë të Austrisë, u ka thënë atyre që kishë për rethë, që koqë testament u le poeti brezave, që kufitë
e sotëm të Shqipëris nuk janë kufit natural. Drini është kufiri natural, natural që ndanë Shqipërin në mes. Në periudhën e dimrit, ky qytet të ofroi një peisazh të cilin rrallë mund të shohësh diku tjetër në Shqipëri. Dëbora i vendoset si vello qytetit dhe qyteti merr një bukuri të rrallë në nënbartësinë e Dëborës. Duhet ta vizitosh këtë qytet në dimër për të përjetuar atë ndjesi. Dëbora mbi Pogradec nuk i ka shpëtuar të lajove të piktorve, edhe sikur të mos mjaftonte me kaq, nuk e ka lënë pa tunduar as lazgushin e madh, i cili frymzoi tepër edhe nga Dëbora e parë në Pogradec. Nuk mundet dot të flas dhe ta përshkruaj më bukur këtë qytet dhe dimrin ndonjë poet tjetër, vetëm se pena e lazgushit. Ja çfarë shkruan ai në poezinë e tij që titullohet Dimri. Shpirti im që sot u mbyll dhe gëzimin ma përzuri në përmal e në përpyll, zu Dëbora prej që kuri. Bje në flokët një nga një, mi katunin e shkretuar, duke mardhur në nete dhe rifijet e rimbulluar. Flet nga dal e shpirtim, dhe në zi pikoj si fleta, pa më qit as pipëlim, tër fili, tër jeta. Në kaq heshtje qetësi, ndjej vajtimthin e një shpesi, psherëtin me zë të ti, jetë trembur se mos vdesi. Nëse do t'ini në Pogradec edhe do të shihoni në stin caktuara mënyra se si përndon dielli dhe ndryshimi që pësojnë ngjyrat në pak minuta, në rret, në ujrat, në malet, është një mrekulli që Luvri edhe muzeet të tjera të botës e arrin nëpërmjet veprave, kurse këtu natyra i e pikturon mbi qiellin e vet gjithë këtë ndryshueshmëri e gjithë këtë mrekulli. E ku ka më bukur se të përfundosh vizitën në këtë qytet, duke ecur në rrugën e cila të jep panoramën e bukur të liçenit. Vizita në këtë qytet fillon kur mes maleve të shfaqet të liçeri dhe mbyllet kur mes maleve zhduket liçeri. Ky është një qytet nga i cili nuk do doni kur të largoheni. Yeah.